Ku për klientin? Zgate për shtatëshe. Ama përveç kësaj, është edhe tjetra që ka ble lule lek. Me lek. Me 40 anis. Kem dhe që raste, dhe më thonë. Dhe më, kush thot që leku nuk shkon në Itali, Rrën. ka be. Rran, E që ka Po mund është me hek pak, po më fund. Njere ka ble lule, da? Pe nisëm vlogun e ri pej aeroportit. Ftof, po ka. Ne herë jena, so veti jena 3-14, veç unë që diko dhe rollit port. Na të përgjeshme. Po, Na jemi Ti gjumë se. Edhe na dy edhe kamermani. Po, edhe unë edhe tu pi cigare që të, Po kjo është Në Kosovë se ma lirë. Se qatë fytyrën e vetë kokë. Do të me këshirë mos konaj pasqyre dikët. Kena me shku në Milano e ikma e tjerë e tjerë. Kur të vinë tjerë që s'harrej jau inqizej. Super truck. E, Kush janë ata tjerët? S'dihet, hala. Nëse kisha thonë diçka, po... Gjysën aeroplanit e kishëm Po, e kishëm rezervu. Herën e fundit që kena rezervu që shtu Kallabllaku ka një tribun kur ka lujt Kosova me Angli. Po, edhe ajo është histori në veti, Po, Inshallah. tjetër herë. Po, nuk përfundojmë të hongër pizza. Le të mbetet me kaq. Kjo video, Jo veç që doshta një pyetje për kamermanin. Po. Kjo video mundësohet nga Kjo video mundësohet nga sponsorat tonë që i kena plot, s'po mëjmë i përmen. Nani, Ventora, Ventora by Automita, IP Petrol, Viva. Viva Fresh, edhe një kompani e banesave. Fizikisht. Jo, Vështirësitë e para fillojnë, nuk punon sistemi. A shkojmë se kem kohë, po shkojmë e provojmë kthejmë. Po shkojmë me steu në po Po shkojmë, po shkojmë. Herë dojna më ngjitë nalt. Hajde të shumë. Garantoj që s'bën. Se e kum provu edhe këto. A lidhëm me hajde, diçka, hajde. e, se edhe me Edisonin e me Nisin e na lidh Me çka atje. po lidhëm që bën që? Ani, që na pi marrën fizikisht e po shkojnë aty natë s'po kallzojnë. Po, hajde. Po jo, s'keni nevojë me kallzu se është automatike. Në mëngjes. Po, po. O, A, kafe, Me aeroporti ka me shtrejt. kafe të sabojt, hajde. Unë veç kam me pi ose s'kam me pi. Ti Së lidha ti në fitu si gjithçysh. A sheh kamermanin gjithçysh, domethënë një benefite të pandashme. Ata, ata që lym blackjack, S'ta tash jo shoh dhënë. s'fitojnë veç ai dealeri fiton aty. S'ta shoh dhënë unë dikën. Edhe nge shpilli, hajde. Jecëm. Përshëndetje. Erdhi ky shoferi numër 3. Jo, po qysh pja bojna për qatë kafe. Po me hu po kafet po ke. Që që tash Jo, që tash hiç. A e veta? Jo, se ta jap letrën, s'bën kjo. pse s'bën? Se s'bën që këtu një kështu, hajde me du. Kjo e ka të dera, atë të skenu. Po, me Po, ka dhe- po është një person fizik. A po lidhëm edhe për stallë për ka një krasant edhe. Që me shti në lojë edhe këtë gjakovarin. O s'pagu ke. Ha? O s'pagu ke. E, unë e ti... Mala mbar kodin. Ata, e çka i bjen tash? A kena me bo që kena Bjen duhet nalta me jo? bo pip. Ku? Atje nalt. E, a na vyn, a na vyn ke... Ja tash jena striptiz. Mu të jesh, mu vesh. Që ka fillu ne, ja, hajde për haj, ku? Hajde, ku? Ata tjerë kur të Shku vinë, në bob. vinë. Ha, hajde, Elektronike s'po bënë, pse hupa kafen? Që, dëshmitore këm, e hongre. Sa po e hupi bën. A, mos hënë të mrapshti. Shkun kafe. Shku në kafe, ta e sheqer. Hajde, pështu. Edhe në Kosovë është shumë vend digital, po nuk është qaq. Vaktine kur u të në bajke vinë, kena bërë vetë. Në të farë vokti s'ka pos kafe. Vini, ka po fajet. Live. Dëshmia që ka u bostin bosti. dhe po na pagun. Li A, do me kafe, një po edhe bast uji. Në rrugës i prapë diçka. Duhet mund Qe pluma të bo gati me shku, amo këshirë në kushetuar që tash. Po me maj qatin. Kërë një nisë, më 7-4. 12 veta. Lumin s'ka me nxonën këte, në vizë. Po bjem që u bën! Ka dalë, ve, o, qere Leo bi kamerën, po lëm se njeri se po të qimon. Qysh të kam? Po nanën, o, qe? Ej, allo! Edhe, Pilotin me shopë e Herët kë ke që u birë. Gjithë që shdo shona, o birë qatë ka gjetë një Jezu, se po të Po, unë s'di që edhe njeri i madh ty kanë me të kthy, po s'të nxan herë vlon. Këtë bëhet një temë e thellë, veç për motora s'folet garant. Jera lafit pa sjellë për stujt edhe ardhë. Edhe diç ku e ka kafshu. Një natë. Bobe, ciao Bobe, sa qysh është baje? Qa bobe ka? Ciao Bobe gani. Që, që njeri, drejtori, principial, shkon e kalon rendin. Për që janë të prit ata njerëzit aty. Jo, me jo, me neve, me neve, me neve kemi çka ide. Zastojmë, me qenë zastojmë. Zastojmë me qenë. Nuk ishim hip ata. I kastrum, sa e kena ik? Që që të mrapa datën e ka? Që krokodilin, që Krokodil. Dhe shkojmë tash hypëm të shumë ku ku po shkojmë na? Po shkojna në Milano. Në Milano. Kom, Shkojmë në jena Milano. nis, jena Të nis. shohim një auspu. Edhe ulë. Edhe ulë. Ku çfarë drite? Lumi! O lum! O lum. Ah, Foto, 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 ah, foto. kështë video. Hene, hene, hene. Bojna një foto të letë këtë. Me Ja kallzu. vizit, bëj zbritje për biletën kthim. Të qej manal se po më vjen me rrok. Volo con destinazione Milano Malpensa, prima di sedervi preghiamo di porre oggetti in piccole dimensioni come borse, zaini, sacchetti duty free. Sotto of landing and noise whenever seatbelt sign is on. Charge your about smoking cigarettes and vaping is forbidden. Should you have any private device, such as bordo fumare sigarette elettroniche, è severamente vietato nel caso in cui il vostro dispositivo Që azilantat. Azilantat. Të prit në orë me na marrë ai tipi. Ky është azilanti posën se me Prada. He he. Edhe jakë në këshni. Krokodil. Oktapod është të bjerë. Oktapod është. Po lexoni? Na shku me këshir Po poshtë. lexoni? Ha? Na japim i gjëra. Se këta viktimat menun që po din. Tash kry po nal që ku janë ata veç tash qëre ku e guzh. Ku bërtasën shumë. Qa që ke fjolla që i bjen? Këtë ta vizë vëllokën, ha? E presëm trenin. Shaj se gati çove po. Ja, bënë serioz. Ja, s'po shojna vaj se ja prishëm vlogën. Vlogjerët tonë më të mirët, më të kompletume. Ti vetëm ja prish imazhin vetit se po të ngjojnë. Ja, vaj sa për e marsh. Ose si mësu me kamerë. Çfarë? Po, mi madhështore. Jo në village. Po shkoj se pazari. Pazari Milan. Që biciklat e perpit. Tap. Tap. Gjelbërtën. Presëm të që ky vendi. A, tani e shumë qa po ka. Grazie. Ciao, buon lavoro. Kjo sistemi jonë. Trikolore. Sove. Sove pe. Trikolore. Opa! Ku janë ullë? Ku janë ullë? Që atje, ha? Hajde. Hajde, e jani me mu ja bëjnë i lëmë. Sa veti një? Jena 12 vetë. Nëse i pini ka tri bira, e keni një lojë gratis. Hajde të shoh. E këtë sohen? Këtë për të pakulla, kësë fëmijëve. Do gjeri më i miri, më i kompletuar i nonës. U, çi ka jam? Kur kemi qenë pa dashë të se i kam jam? A, kur të, kur të më paguj sponsora. Pa, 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 pa. Kë pas ke pasishje? Zuar. Oh. Hajde shumë. Hajde, hajde, urdhnoni, urdhnoni. Edhe që tash jena të qendra për çka vinë njerëzit. Është që gjë. Po më jem! Qa bën? Jo, Milano! Unë e shka të rejteroj, të me video. Ku më çua vjes? Po jo, po kjo po të vjen me kamerë në sy bal, ç'a mi bën? Po është interesant një farë procesi për shembull që ky kamermoni nuk e. Tash jena Në muzeon më të famshëm të Milanos. Po na s'pe vizitojnë në muzeun, se s'ka interesant. Edhe tu kam shi. Kuma. Bërllëk. Qa të këshëm pos? Veç është komplet ko. Se ti kishim pasë në Prishtinë. Jo, po Puqilla, puqilla. Po, Shishe, shishe, kështu. Po, e kishe po vujën tonë të notu çdo tri jave më herët. Po edhe pse s'pe sheh këtë bje. Jo, e Se kishin një farë mshel kinezi është. E kishin mshel bje. Beton. Po beton që Një pedonale aty për sipër. Po për sipër. Për parim Rama e kish bo shesh. Po bash. Se në Kosovë nuk ka projekte të mira, që këshere pedonale. Fjalori. Po, falë se, habita, na falni. Bip, Nuk di kush Po man duhet me fitu edhe ata të betonit, po s'baj gore. do të me menu për krejt. Ja unë gjytet ta me ka pak. Ku e ka rekomandu? Kjo është domethënë it happens on PlayStation 5. Çto kanë na ka rekomanduar të rritë. Domethënë kjo Nuk është reale. E, o Enis, hajde këto se e ko marrë detyrën e Petritit. Çfarë? Kujna të shku? Po shkojna në një pub Po, tani? me pi bira. Edhe? Lafish me pi deri në ora 9, që me mujt nesër më çu më herët. Po nuk i di. Erol, kujna të shku? E di se ja kam hiç. E, Kush je ti vlla jam? unë jam Petritin, ali veç pak. Sozia Petritit. Veç pak. Çfarë më Petritin? Petrit, babi jam. Qa u bën? Unë jam. Ku jena ardhë babi jam, a e den? Më tina në Amsterdam, apo? Ku? Wow! Letë ka. Shu aligatori, krokodili. Çfarë aligatori ka dalë në ujë? Mas mori që të më thua, se të më dardanu. Një infuzion. Ja po, lidh ma qëtu për mas në qafë. Tru të vëkën drejt. Edhe dy viktima këtë. Që dy viktima këtë. Të bo një review mishve. O, Këto, a peshe që ato dytin që atje? Këto kena me shit për prostitut këtu. Se kena met pa birra. Që shëre? 20 euro ora. I bëni që dënin, dash të djëdhë me... Dëni. E di sonin. Po. A pajtohesh me mua? Se unë jam më i shtrejtë. Se liku. Unë jam më i shtrejtë. Këto e kena me interes, e kena ble me kredi. Po vaj, se liku të jam ty kamerën të bërë. A që unë e kam qëllu pak më i shtrejtë. Për të dhjetë, mos e ndërroj. Po pa se jam tu e trajtu lemzën. Bëhet pazari këtë. One more. Thank you. Me çka val? Me lekë më ka pagu. Spehane shkërqyr. Ish pak fokus. Jena të fol për fasada. Po që vjen u luki, që vjen me të ngjyros gjelbërt komplet, gjelbrim vertikal. Me t'ja fut Falja komplet. këtja 2 milion euro. Mungon bën gjelbër. mungon gjelbrimi në këtë zonë. Si shpeshini ujë, ujë ka Po, sa uj, dush. uj gjelbër sa dush. Mungon mungon gjelbrimi. Ori s'ka. Gjelbrimi. Valla që edhe për fasada mungon gjelbrimi. Nale tash. Nale. Bëhet pazari apet aty. Hajde të shumë se çka po blit. What's this open? Qa po blin? Çelik? Qa po blin Çelik? Qa po blin? Jena të negociu një mikrofon. Ah, okej. Ky e ka shit 60 euro, na e kena shtyp 20, qëtash e negocium 15, po erdhe rulli me lek. Boss, I am new. Yeah, I know. Bluetooth device is ready to pair. Try, try, new. How do you turn on? Try, try, try. Kë na ka negociu me 15. Edhe e rolli po thot 10 euro plus 200 lek. A më kupton? Po në dhe po në dhe. Prek edhe. Oh my god! Me, do më thonë 10 euro plus 200 Je, lek. je, mirë. Qena, do më thonë shumë qëre, veç kualiteti i mikrofonit, bolla. Plus me led. Plus, a vishë, qëre, veç ledi i kushton Okay, give me 15, okay, last finish. 15. This new. I have no more than 12. Okay, 12, give me like 3 euro. Pjera gjysë jam unë Ja, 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 Që që që, që më nuk më blje fare. A di ka interesant, ta po negocioj, na kena marrë mikrofonin. Sa jena të e majtë në dorë. Hajde vë. Give me 20 euro this cents, I have 5 euro. This 20 euro give me cents, I have. Listen, S'ko, s'ko, je, është shproz. 12. Listen, 12 and No, 400. questo non mi piace. No, Listen. No, no. Questo no, non mi piace. Questo euro this cents. This 20 euro this cents, 5 euro cents. Okay. Do you have 5 euro? Yes, give me cents. I have 5 euro. Pas ka 5. Më da Me ta këthi kësuri. This cents, boys. This How do you cents. make a... A keni 2 euro i gjysë nga bre? Diçka të qyre çdo në xhep. Mikrofon bajnë lafë. Did you buy Do you? Did we buy this microphone? A be morëm për ecëm na. No, it's good. A kena ble, Kena ble, kena ble. Oh, 2 euro, 2 euro. A ka special Për kamerën, e kena këto edhe kable. Ish pa efekte speciale. Jo, jo, efekte speciale se ky e preki studio. Ama mu, ama mu. Ama veç pak. Bobby M! What's you okay? This 1 euro. Edhe një euro për One, di. A keni bre se s'pas I ta don't punë have se any more maraj. coins. 14 e gjysë e kena dhunë, s'kena mu. 1 euro. A keni edhe 1 euro se pas. Oh, no, no. We gave you How much way did you- more than How much 12 did you- 50 cents, 50 cents. 50 cents. We don't have 50 cents, bro. Give us, give us money, we give you microphone back. 20 cent i këta. Qitë janë 20 cent. 35, boss, I help you trade, you know? Po vjen! Tash ti lë bën një ndi me na njoft Kosovën, okay? Thank you. E, Bën shumë. Mirë në rregull, tash hajde apo e. S'pe hojnë 100 lekë që me qia. Si hojnë lek, 100 lek. Hey, a disoje. Që me drogë këtu. Ku është? Të këshyre, të këshyre. Allo? Allah. Që ku ka për, që ku ka për? For one flower. It's Albanian lek. Albanian lek. Kërkosh me lek. No. Why? Listen, listen, listen. 2 euros, no, too much. Listen, listen. 200. I give you 1 euro, final offer. 200 lek, it's €4 for one flower. Të verifikon një herë. Thank you. It's Albanian lek. Albania. Yeah. Albania, yes, you can exchange. Hajde, hajde, e, e, hajde se shkej me lek, shkej me lek, bo. Shkej me lek, veç pak. Pak, mysafir të nderuar, veç sa e bletë mikrofonin. Wait, wait. Edhe tash e kena rastin me shit mikrofonin. Yes, of course. But you see, you have effects, it's golden microphone, you can change the effects and everything. 50 euros, best price. No. Okay, 48. 10 euros final price. No chance, no chance. No chance? I bought it myself, 45. My friend wants to buy it. Which one? Come, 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 come. What's your final price? Go, we go to here. Come, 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 come. Hajde, hajde, kamer, hajde. Hajde se Nderuar, na e bletë mikrofoni për 15 euro, tash po shyri më shit për 50 euro. Qysh të bëhet biznesi? Sa ke vletoj? 15. Që po të qaj ku jena qëtash? Shkun, hajde se Pak se po shkun. më thirr dikush. Hajde se shkun. Ue, doni ka ka të më thirr. Thirr, i tha që ma lokacion. Qa të ndodhë çdo? Qa të që ke me lule? Unë e bleta 200 lek lule. Po dhe... Me lek. Jera në kull më na ka thy. Se na e blejtë mikrofonin 15 euro edhe erdh klienti. Do me thonë, këtë biznesi synojnë klientin, erdh klienti, unë i thash 50 euro për ta shes, se kum ble vetë 45, erdhën këta, jo 10 tani kënej më klientin. Zgate për 7 Ama përveç kësaj, është edhe tjetra që ka ble lule lek. me lek. Midis Italisë. Kem dhe qi raste, do me thonë. Do me, kush thot që leku nuk shkon në Itali, Rrë. Që Po mund është me hek pak, po në fund. Njere ka ble lule, ha? E voglio essere chi voglio uscito fuori da casa mia. Pazzo, vedo pazzo. C'è il popolo che mi aspetta, vado in fretta. Io lo so che sono un errore, nella vita voglio vivere almeno un giorno dai, io me lo stato questa volta non mi devo fare, perché pazzo mi sono pazzo e oggi voglio cantare. Dai, down, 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 down. Përshëndetje, daj! Dhe ja, ku na vjen këtu, ekti. Të takojmë me njënin prej motoristave. E kena mikrofonin pa lidhje këto, në dispozicion për e kanë? Po, tenta me e nisën me nu, qa me kanë? 7, 5, 6, 8, 8, 9, 10, 11 copa. Po e ka një knonëse. A kenë kona e ven? Falë që 15 minuta. S'jam në të, s'jam të një mirë. Ora 11:39, dhe na sot ditën e parë për mshelën për rrugës. Rrugëve Milano, jam të shku tash deri në banesën ku e kena marrë. E këtu edhe 10 minuta, edhe e mshelim mbramin e sodit. Nesër, shtune kena me shku në Ikmo. Edhe vazhdojmë të lutur. A, mas pari e presim semaforit.